Gjithmonë mendoj që edhe këto qytete që logjika nuk është Dikano Amerikano Arab to. Po pra po logjika ka rënë pa kjo logjika e lidhjes së biznesit të vendas me këtë. Jo biznesit të vendas. E kujt? Biznesit, biznesit. Çfarë do thotë përfaqësia a provizion Tirana qytetit? Çfarë do thotë? Do thotë që nëse në Tiranë 200 firmat më të mëdha të Shqipërisë janë në Tiranë, një mundësi që këto të sponsorizojnë, nuk po them që të bëhen pronare apo të zëvendësojnë pronarin, por të sponsorizojnë, të jenë të interesuara. Pse se bëjnë këto me Dinamo, pse bëjnë me Partizani, pse bëjnë nëse ka një ekip që e ka kjo firma që është këtu që ka nga Përmeti. Bashkia paguan për Tiranën. Po bashkia nuk paguan. Atu do të ligjë shteti që ta paguajë. Lecoj këtë. Jo, po se bashkia ka 1%, ka 30%. Bashkia ka 34, po nuk je buxhetin e 34. Po Dinamo tjetër Partizani. Kjo një sekondë, unë. Edhe kjo që paguaj bashkia është gabim vot. Një sekondë. Unë edhe këtë, mirë, filozofia që për shkak Dinamon e ka një individ, Partizani një individ, Tirana një individ. Dhe nuk ka kontribute të tjera të biznesit të vendit. Po më tek edhe tek Partizani, edhe Dinamo. Po pse? Ja ku e kemi Rogozhinën. Rogozhina del një individ aty, ato do të bëjnë një qytet në Rogozhinë. Oh. Dhe Rogozhina vjen dhe luan dhe mund krye qytetin apo jo? Se atëre a është Tirana në këto kushte sot, a ka Tirana fuqinë ekonomike të presidentit dhe të atyre që mendojnë që emri i Tiranës duhet të jetë ditos. Po mirë, nuk po flas për individin, se nuk duhet edhe një. Po nuk po flas më për individin, po flas si sa fuqi ekonomike. Cilët janë sponsorët e fuqishëm, apo sepse Interi ka njërin, dikush ka tjetër sponsor. Po tani, po një shkëtje. Po mirë, pa dakord të, ore shiko. Ore se kush janë? Kjo është çështje shumë e thellë. Se kush janë? Po mirë, unë do të ta vëllai listën e pasanikëve shqiptar, askis ka ekip futbolli, askis merret me futboll. Sekond, ka të kurrë një nga këta i kam thënë. O zotri, pse si investon në futboll? Kam takuar një pasanik të madh Gjirokastrës. I thash, ti je simbol. Ja ku e ke stadiumin Llokum. Qyteti vdes për ty. Ti je njëri që nuk e vese. Po. Na jep leksione të lezetshme. Je biznesmen i suksesshëm, gjithë bota e di kush je. Pse se një lek këtu? Ajo tha, kam frikë se po të fua ty, bëj pis biznesin tim. Më thot, mirë pra, njëri atere, i Gjirokastrës ky dhe ju dini për këtë do të emra. Atëre unë pra, shiko, kush e krijon kushtin e përshtatshëm për këtë biznes që shkojnë ke sporti? Unë nuk di se dalim me humbje ekonomike të tjera. Nuk është asaj komplikuar. Ta mbaroj jo vetëm një sekond. Këtë doja toja, klima që ekziston është një klim që e përjashton. Unë nuk po them që është përgjegjësi e një individi, po them në total, kur ti shikon domethënë që një biznes kaq i fuqishëm sa ka Tirana, të mos ketë dëshirë, të mos ketë hapësirë ekonomike, hapësirë ligjore që të investoj, është problem. Pastaj kush janë zgjidhjet dhe kush janë fajtorët është histori tjetër, se nuk është tu vëllai. Është shumë e thjeshtë. Ata që thua ti, ata biznesmenët, ata janë bërë duke marrë, duke dhënë. Ata nëse nuk shikojnë që po, marrin nga kjo punë, nuk fitojnë atë punë, mua atë mbaruar atë fitim. Unë atë ja ata po jam po të marrin diçka tjetër. Asgjë po ka dhënë besimin e tij. Ja, nga ajo se ka ndërtuar diçka, ka fitojë. Nga ajo po, për nëse ne kontrollojmë nëse orë një sekondë, të rëndë që po aspirina të Bayeri ka gjithë jetën, atje ka çuar lekët ke Leverkuseni. Ai e ka lirë shpirtërore me skuadrën, me qytetin e gjithë. Por ai jep çka kujtohet zonë. Dhe më jo, patjetër që merr. Fitoni. Duke ne nuk do të afrohet ke futbolli asnjë vizën. I keni pa ju presidentin e ekipit të futbollit Shqipëris janë. Janë atë plogështinë vet. Japin një ide në mendim ata gjikundi, atarin aty të qetë. Atë edicionin, fillon edicionin e ri nga viti i vit. Shu, s'ka asnjë stadium nuk i bëhet. Jo, fillon edicionin e ri, fillon edicionin e vit. Të merr edicionin e vit. Edi, kjo Edi. Po, edicionin e ri. Po, okay, okay. Nuk është ardhur fillon edicionin e vit. Kundër këtu që po thon, të po thon miqt këtu. Është pro. Pra për të thënë që në këtë klim të shohësh një ekip të kryeqytetit që vjen në këtë lloj situate të lindin disa këto pikpyetje që mund të jenë gjitha bashkë apo jo dhe nuk po them që është e mira. Nisë të ndjanë gjendë zonë tifozës, tifozja, tifozja. Ta mbaroj më kurse më pyet për tifozërin. Tashi unë lexova atë se mund të jetë objekt diskutimi. Lexova deklaratën e klubit Tirana. Çfarë thoshte? Nga dy djem që bën një veprim të nxituar. Nuk mund të përcaktohet veprimi i nxituar ti hedhësh ti bombën lojtarëve në fush e ti dëmtosh ata. Është veprim kriminal. Nuk është veprim i nxituar. Avokati pastaj tifozi, avokati. Dhe kjo tregon që dhe vet klubi e ka marrë çik më tepër se ç'duhet, më pak se ç'duhet seriozisht këtë gjë. Vet klubi nuk respekton rregullorët e FIFA-s edhe të federatës, se federata nuk ka ardhur nga hiçi. Federata ka ca rregullore që janë imponuar nga FIFA. Edhe rregullorët që zbaton federata në fakt janë të përshtatura nga FIFA, rasti konkret, rasti konkret. Në rasti konkret, mban përgjegjësi ekipi dhe rregulloria thotë që nuk ka rëndësi e ka bërë me dashje apo pa dashje dikush.
ekipi ndër të tjera përdor fjalën rregullore garanton pafshmërinë. Të papërgjeshëm. Nuk ka lidhje fare. Ne kemi dy rrugëçor. Si mund marrim qafë gjithë qytetin? Ku do të shkojë syti? Po po po. Shikoj atëherë dy njerëz do të lokalizuar fjalën me mirë. Fal pak pret. Tani nuk është dhe nuk është dhe ashtu. Federata tani më fal. Po të thojë tash kanë rregullore. Që Tirana shkon në Lushnje dhe quhet vendase. Shkon Vlorë quhet vendase. Shkon në stadium me qira. Ku ka rregullore aty? Po mund ta marr stadium me qira, më është biznes. Po ta marr kudo më. Se ka marr as me qira. Po nuk ta e federata stadiumin. Ai federata po mbron ti. Po jo më nuk mbron federata, un po them që ka rregullore dhe ajo po dënon dhunën stadium. Nëse ne rrim duar kryq, un kërkova në Google episodi i dhunës Tirana Vllaznia, din mushi Google i plot, skena lufte. Skena lufte, skena lufte, 2022, 2021, 2020. Tani do bëhet diçka për këto dhunë apo do themi biznesi? Jo, ke shumë të drejtë. Këto do të na fusë skena rrugë. Por është pa tolerancë, se tjetër gjë është kur ndezin fishekziar. Tjetër gjë është kur hedh në fush pa qëllim, prandaj edhe ka një organ FSHF-a që e vlerëson rast pas rasti, dhe tjetër gjë është kur vetë ekipi pritës që quhet në këtë rast nuk ka marrë masat që duhet t'i marrë, që ka rënë dakord për t'i marrë, se ti nëse s'bi dakord mos merr pjesë. Ti nëse merr pjesë kampionat, ke pranuar rregullat. Do rregullat do zbatuar. Që ti do garantosh. Sinemati problem. A është dënim, të duket normal dënimi gjithë vitin para lojtarëve? Po, nuk duhet normal, sepse kush është dënuar Crvena Zvezda, kush është dënuar Sparta Pragës, kush është dënuar Crvena Zvezda. Por ashtu është edhe shumë të vinë nga Serbia. Disi është bosh. Shumë të vinë nga Serbia. Është dënuar Crvena Zvezda, çfarë do të thonë ky asistenti që shikon diktasin sportiv. Po, disi tifozë se ne nuk jemi tifoz duke tim ndjesi. Tifozët e Tiranës sot përfaqësuese. Si e shef të dënimin e tifozëve të Tiranës? Po tani për në mendimin tim, Tirana gjithmonë lezetin aty ka pas të tifoz liku, që ka shumë gjithmonë tifoz i zjarë. Tani që jemi kundra dhunës e tjere tjere, këtë e dim. Por? Por gjithsesi, unë mendoj që kylloj dënimi, përveç se është i drejt absolutisht, sepse ekipi duhet paguaj për këtë gjë, por... Jo këshu. Është pak ekstrem dhe është diçka politike, mendoj, që të prishë imazhin e ekipit Tiranës, absolutisht, sepse i pas kësaj nuk do shihet kurrë më njësoj. Ore, futbolli është faqe. Le të thosh se është teatër, e konceptohet mirë që derdhi dikush një kafshë. Ti do të jesh ekstrem për mendimin. Debati është më i zjarrti dhe urse se kurrë, fali pak. Jemi të lutem. Pa e privatizuar më shumë se ç'duhet. Pse? Na thret një gjë. Se ti ke qefto. OTP Bank Albania, tano vetëm për ty është kjo. Okay. Një fëmë ofertën më tre, dhe aplikot direkt për një kartë Visa aty. Bëj tre blerje, minimumi 30.000 lek ose 30 euro, dhe merë 10.000 lek ose 10 euro bonus. Kjo i ka marrë gjitha këto dhe qesh, po erdi dita ime që ti marrë. Po nuk u knaqe, bëdhe një pages online banking, paguaj kartën e kredit për shumë dhe merë 15.000 lek tjera. Gjithmonë me OTP do knaqesh. Oferta, shërbim, çdo gjë. Një ditë madje u krizova me drejtorin e bankës, kështu që përshëndes nga procesi sportiv. OTP është banka juaj që tani. E mbyllim këtu Alesja Bami. Mbyllim. Kthehemi pjesë dytë me diskutimet mund aty ku e lam. Avokati dhe ta shyti përballë njëri tjetrit. Pjesë dytë, presim këtu.